Çuna përshëndetje mirë u kthyem këtu me një video të re ke sot po do luajmë FIFA Mobile Dhe po siç e keni pa tek titulli dhe tek thumbnailin e sot jemi këtu me FIFA Mobile dhe na kanë qëlluar dy super lojtarë çuna Dhe po tani futemi këtu në lojë me thanë në ekip Dhe lojtari i parë se na ka qëlluar është Pirlo na qëlloi në pako hapa një pako se doli eventi sot mëngjes Edhe na ka qëllu do me thanë super Defender me këtë lloj pasimi çuna e frikshme, do me thënë. Është i frikshëm edhe ka dy lloje play styles, do me thënë, edhe ka super super traitsa. Edhe lojtari tjetër se na ka qëlluar është, do me thënë në morë me forca është Hagi. Nuk e di që më dhanë çuna, nuk është se më përshtatet me lojën. nuk e di nofta ma mirë LW, se me lojën për momentin nuk ka të mu përshtat, dhe po, kjo është ekipi. Edhe, kaq ishte, futemi të shikojmë a ka në që në ligë, jemi këtu në vend të tretë, do me thënë, këtu me kështu activity pointsa, kush në vend parë, Niko Barça dhe vend dytë ky Hunter. Do me kalu dhe Hunterin edhe shkojmë vend parë çuna. Dhe po jemi këtu në head to head, na kanë qëllu hakera çuna. Do me thanë hakera, mos me qanë hakera me hupton këto loja. Qa thoni ju? Mos me qanë hakera me hupton këto loja. Edhe përveç kësaj kam qenë me 8 yje jam me një yll çuna. Luj me lojtarë, për shembull, kujt janë lojtarët se kanë qu, shkuja me 50 yje i muj. Kurse këtu lojtarë se janë lojtarë dobt, mos me muj. Për shembull, ok, këtë edhe mund ta muj se e ka ekipin e mirë, do me thënë, kush ka ekipin e mirë mundem me i mujt, ndoshta. Nuk është i sigurt, po kush ka ekip të keq, nuk mundem me mujt se janë skriptere ose hakere. Qofse nuk besoni, shikoni lojën tani. Se ka do lojtarë se thojnë, jo po janë të mirë, jo po s'janë hakere, jo po din me lojt. Ore, nuk është se din me lojt, s'din me lojt. Hakera po ju them. Tani, të shikoni edhe lojtarë si Lun Hagi, Gordon e këto të bashkum do me thënë. Okej, Hagi, vjen Soni këto. Okej, nuk di me dha, nuk di të me dhanë pas, po në rregull. Oja, këto se du me pas super fat me marrë gjithë atë super lojtarë që unë as si koj pas ka kjo Bruno Fernandes, 120. Ai ai qëllon me super fat që unë vetëm. Okej, nuk patëm fat aty me marrë topin. Dembelea, okej, Doku. Vjen Doku aty me do driblime, vjen aty Schneider tek Doku edhe gol. Okej. Deri tani nuk janë skriptera, do me thanë janë lojtarë normal. Deri tani se ndërojnë lojtarët. Qofse shikon këse nuk mundet të fitojë dot kundër meja, futet skripter. Okej, goli i parë. Futemi prapë këtu, luna, për të më mikët e netje, okej. Ba një shenjën ke lujt mirë do me thënë. Okej. Dembeleja, Bruno, ja. Vitinha, vjen aty goli, Messi gol. Messi gol. Nuk e di ku i patë diferencën, nuk e di as vetë. Po ja, qa ishte i pas, mo? Qa ishte i pas? Qa ishte i pas? What? Okej. Po pse ja pasojnë lojtarëve të tij më? Okej. Alex Baena vjen aty. Nuk kalon as Puyolin kë. Qa qa Gordon Niko s'mundet me kalu Puyolin. Messi të tham shpina apo ata të në klip. Okej. Pse nali kë? What? Okej. Qa, qa i thoni kësaj çuna, apo atë? Alex Baena, ka topin kam nuk e merr. A pat aty 2 minuta shtesë, apo m'u duk se nuk pat hiç shtesë. Okej, tani, Soni këtu. Oja se si e kam qu me tetë yje, nuk e di më. Si e kam qu me tetë yje, kur s'din me lujt lojtarët. Nuk janë tu dit me lujt lojtarët më. Qa ishte ai pas? Qa ishte ai pas? What? Okej, fat, domethënë ishte fat ai. Qu, quhet fati. Se ka shumë lojtarë se kanë fat. Pak si faul, pak si shumë faul. Jo pak si shumë, krejt faul, ma, ma faul qartë nuk gjindet kun. Domethënë, edhe me dasht me e gjetë, kërko ku dush nuk gjindet ma faul i qartë se ai. Po nejse se bëm gol. Se aty, Pujoli apo dhe se kapi. Apo, domethënë. Se foli unë tekës. Ose fot ka sa tu bë gol direkt. Ah. Ta kish kap Soni e kish bë cross atij Gordonit, Gordon me, me shpejtësi kish bëj super gol, po nejse. Domethënë, s'patëm fat. Edhe goli tjetër. What the hell? Qa fati? A fata, se qa ishte kjo nuk e di çuna. Nuk e di a ishte fata që mi thanë. Pse e gjujti me t'jashtë, men? Pse e gjujti me t'jashtë? What? Nuk e pason. Okej, gol. Gol. 3 me 2. 3 me 2. Okej. Do bëje më gol kë, do bëje gol. Do bëje gol se ja le loja këtij. Okej. A pat pak çuna se m'u duk se Pujoli ishte në 17 pa playstyle ishte më i shpejt se Gordoni 119 me playstyle. Kjo domethënë s'ka mundësi çuna. Po shyqyr se fitum lojën. Edhe se loja bë këto hilet e veta të vogla, shyqyr se fitum lojën çuna. Okej, me dy yje, tash me tre yje. Edhe shpresojmë se jemi aty tek liga në vend dy, domethënë, për active pointsa. Se kam qef me e que sa ma shumë active pointsa këtë event. Se du me marrë ato league tokensat, du me rujt se ndoshta kam gju, po s'jam i sigurt se do dalin FIFA kështu lojtarë, domethënë një overall më të ulët se overalli max. Se për, sikur për shembull, para do kohë se kanë qenë overalli max 111, ka pos dalë Shevchenko 110. Kështu që overalli max tani për lojtarë normal është 121, Thjesht i ka shtu loja i overall të vetë 122 se overall të për lojtar normal se marrë një 121 do dalin 120 sha kam gju ose kështu a më kup qoftë se më kuptoni që jam të thanë Ok, s'patëm fat s'patëm fat aty As këtu. Skripte, duket. Se, ose jo, jo. Ndoshta jo, ndoshta. Se miku Nuno Mendes, si që pa të çuna, ishte aty miku, se di ku iku as vetë. Shkoj mesfushor krejt. Prej left back shkoj me mesfushë. Nuno Mendes. Po ndoshta e ka bo dhe loja vetë. Se... Palja, nuk i dihet. Nuk i dihet. Nuk i dihet. Këtu... Se... Nuk e di mos di si me u thanë. Ka raste se duken sikur janë tu ba hile, ka raste se duken sikur janë tu lujt tamam. Okej. Deri këtu lojë të mirë po bëjmë. Qujem! E priti Çeku. Okej. Kjo ishte, domethënë, goditje e lehtë, besoj, e presin shumica prej tjerave, kështu që... U, nice. Pedro, nice. Bravo, Pedro. U, bravo. Pedro, të lumt. Ok, Petr Cech, bravo. Edhe e myll lojën. Po, nice. 0 me 0 çuna. 0 me 0. Jena aty. Okej. Ups. Mos ja fut kot. Mos ja fut kot tani. Kjo është pak si shumë me hile, po nese. At, atë pritje besoj do kishte bë dhe portieri ma, ma i dobt. What? Që të dy ojë me gjujt? Mos ja fut kot dy ojë me gjujt. Ika se dy ojë me gjujt. Nuk, nuk ka mundësi më. Qenka vjedhme dhe kjo si loj. Edhe tani qenka vjedhme, domethënë çuna. Ke vjedhme. E pat Pedro Porro për shembull, topin ke kama ja le me e kap kundërshtari. E pat Gordon kë, Soni ma, domethënë, Soni e pat topin aty, nuk e, nuk e merr më pse, nuk e gjun. Okej, gol. Nuk e gjun Soni topin. S'bahet fjalë. S'bahet fjalë me gjujt topin. S'bahet fjalë hiç, domethënë, do të m'ja lanë këtij. Soni lun për këtë, jo për mu. Edhe, po. Gabriel. O shyqyr, shyqyr, që aty pata fat. Këtë mbrojtje të nisi me lujtë, se këto të paktën din. Shka po shkoj ve staff. U, gol, nice. Ndoshta bëjmë comeback, ndoshta bëjmë comeback, në qoftë se nuk në qoftë se nuk është e vjedhë me loja. Ndoshta. Ku e pason të këtë topin, ma? Po s'ka! Shyqyr, shyqyr Gabriele se që ke aty se nuk, nuk do ke me shku me mbrojt. Okej, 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 mos, mos, mos. Pse nuk dribloj kana tjetër? Qa më ti, qa, qa karton i verdhë ti, qa se? Se je haker, se je vetë haker, do me bë karton të verdhë kë? I ka nej. I ka nej se, shyqyr se bana ato dy lloj golesh. Se nuk janë të lujt lojtarët e mi, jo për gjë. Të dy golat kështu më ça golesh kot kam harë. Gole kot. Jo tash në komente thoni jo po aftësi jo po kështu. Si aftësi me pas topin ke kama mos me kap, m'ja lan këtij? Aftësi të këtij janë këto? Tapim tani të shikojmë këtu që në qëllën. Edhe 500 diamanta, nice. Nice. E kjo pra ishte videoja çuna, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye.